Kompania koncesionare por i ndërton sportelet e djegura gjatë protestës së të shtunës në rrugën e kombit për t'i bërë sa më shpejt funksionale. Në të njëjtën kohë po punohet edhe për ngritjen e një tjetër terminali për të marrë pagesat e atyre që udhëtojnë drejt Tiranës. Nga ana tjetër, policia e Kuksit po vijon aksionin për arrestimin e 13 protestuesve të tjerë të shpallur në kërkim. Deri tani në pranga ka rënë 23 persona të akuzuar për dhunë gjatë protestës kundër tarifës në rrugën e kombit, por 6 këshilltarë të bashkisë së Kuksit kanë ngritur padinë ndaj prokurorëve dhe policëve, që lëshuan dhe ekzekutuan urdhër arrestet. Në padinë e tyre thuhet se ndalimet janë kryer sipas metodave që ndjekin regjimet totalitare nga ora 2 deri në orën 3 gjysmë të mëngjesit, duke shkelur standarde dhe parimet që sanksionohen në kushtetut. Ata thonë se arrestimet janë të motivuara politikisht, pasi protestuesit janë ndaluar pa uzurtarizuar urdhrin ndalimit nga prokuroria.